6 persona u qëlluan me thik nga një bur në një nga stacionet më të ngarkuara të trenit në kryeqytetin francez dhe në Europë, në zemër të Parisit. Sipas policisë, të plagosurit nuk janë në rrezik për jetën. Oficerët e policisë kanë imobilizuar të dyshuarin, pasi kanë hapur zjarr ndaj tij duke plagosur rënë në gjoks, teksa e përcollën më pas për në spital, midis jetës dhe vdekjes, siç tha dhe ministri i brendshëm francez. Gerard Dermani shkoi menjëherë në vendngjarje dhe përgëzoi forcat e rendit për reagimin e menjëhershëm. Asnjë element nuk lë për momentin të dyshohet për një sulm terrorist, por hipoteza terroriste nuk përjashtohet, thuhet nga prokuroria e cila ka hapur një hetim. Gare du Nord konsiderohet stacioni i parë në Europë për fluksin e pasagjerëve me rreth 700.000 njerëz në ditë dhe mbi 220 milion vizitor në vit. Trenat që vijnë këtu vijnë nga gjithë Franca, por edhe nga vendet e tjera të mëdha europiane si Belgjika, Holanda apo Mbretëria e Bashkuar.